Ministri i Brendshëm Samir Tahiri kritikon sistemin e drejtësisë, duke theksuar se në postet drejtuese ka persona me të kaluar kriminale. Jashtë vëmendjes së Tahirit, nuk ka kaluar zënia e pafajësisë nga gjykata për ish-drejtorin e tatimeve në Tiranë, Ismail Muça. Ajo që ka ndodhur këtë ditë dhe unë kam ndjekur komentet publike mbi disa vendime gjykatash, dhe ma domëndja nuk jam as i vetëm, por edhe secili prej jush me drejt mund të pyes, po pse dënohet ai që suvaton shtëpinë pa leje, dhe nuk dënohen zyrtarët e shtetit që legalizuan një kat të tërë pallati që nuk ekzistonte fare? Pse dënohet ai që vjedh energjinë elektrike, dhe nuk dënohen zyrtarët e tatimeve që vodhen mbi 6 milion euro, apo se drejtësia vendos sipas xhepit? Të varfrit i dënon, ndërsa të pasurit i takson. Sipas ministrit të Brendshëm, shkak për këtë situatë është promovimi i njerëzve të fortë në shoqëri. Prandaj duket thuajse fare normale të ketë njerëz me shkuar kriminale, që sot jo rrall, i shohim në pozicionet më të larta të shoqërisë. Dhe kjo është një ndër arsyet madje që në vazhdimsi janë korruptuar dhe të votuarit në Shqipëri. Sepse në padrejtësinë masive rrotullnesh që e kemi lejuar shumë shpesh me heshtje, të korruptuarit janë gjithmonë më të zotë, gjithmonë ja dalin. Për ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, Bashkimi Evropian do të mbështesë projektin e bashkëpunimit ndërmjet policisë së shtetit, shërbimit social shtetëror dhe ministrisë së arsimit, me qëllim parandalimin e krimeve të këtë rind. This community oriented structure is modeled on school social. Parandalimi i krimit duhet të bëhet që në gjenes të tij, pra duhet ta nisim nga shkollat në të gjithë vendin. Por për momentin ky projekt është i shtrirë vetëm në 99 shkollat e kryeqytetit. Implementimi i sistemit nuk do të thotë se do të ndalojë krimin dhe për këtë mënyrë duhet të rrisim edhe më shumë ndërgjegjësimin tek të rinjt. Të pranishëm në aktivitet ishin krerët më të lartë të tre institucioneve në vend, si dhe ekspertët nga Danimarka, të cilët po japin përvojë në luftë kundër kriminalitetit tek të rinjt.